Përshëndetje nxënës të dashur. Sot do të jemi së bashku në lëndën e gjuhës shqipe. Njësia mësimore që do ta zhvillojmë është një poezi që titullohet Ka vetëm një nën. Këtë njësi mësimore e gjeni në librin e leximit 4, faqe 179. Ju lutem, hapni librat e leximit dhe vazhdojmë me poezi. Çfarë po sheni në foton e paraqitur këto? Në foton e parë është paraqitur një grua e cila mban në krah foshnjën e saj. Po në foton e dytë? Në foton e dytë po shohim një grua shumë të lumtur me fëmijët e saj, pra me djalin dhe me vajzën, të cilëve po ju lexon ndonjë përrall. Po në foton e tretë? Në foton e tretë po e shohim një grua me vajzën e saj, sigurisht që ka dalë për të blirë gjëra ushqimore për shtëpi. Kush mund të jetë nxënës të dashur në këto foto, kjo grua e cila mban në krah foshnjën e saj, ju lexon përralla fëmijëve dhe del me vajzën e saj për të blirë gjëra ushqimore për shtëpi. Ju lumt, në këto foto nxënës të dashur, është paraqitur njeriu më i çmuar në botë. Pra është paraqitur nëna. Nëna e cila është një dhe vetëm një. Nuk mund të zavendësohet me asgjë në botë. Në vazhdim, do të provojmë të shkruajmë ato që mendojmë për nënën. Si është ajo? Nëna është e çmuar. Nëna është e kujdesshme. Sigurisht që është edhe e dashur. Nëna është e pazavendësueshme. Është një njeri shumë e veçantë për ne. Sigurisht që është edhe punëtore. Ne sot, nxënës të dashur, së bashku do ta mësojmë një poezi që titullohet Ka vetëm një nën. Miliona yje ka në qiell, miliona guaska ka në det, miliona zogj këndojnë si fyej, miliona kokra rërgje në det. Miliona pikla vese mëngjesin freskojnë, miliona blet ka që dalin në kulot, miliona flutura në fusha valëzojnë, por vetëm një nënë ka në bot. Këto pranxënës së dashur, ishin vargjet e kësaj poezije Ka vetëm një nën. Këtë poezi e ka shkruar një poet anonim. Në vazhdim nxënës të dashur do të bisedojmë për poezinë. Kjo poezi është marrë nga libri A di lepurit të flas. Në këtë libër janë përmbledhur shumë poezi të bukura të autorëve të ndryshëm botëror të shqipëruara nga shkrimtari Odhise Grillo. I kushtohet nënës. Nuk i dihet emri autorit, por sigurisht është njëri nga mira poet që i kënduan dashurisë ndaj nënës, asaj që për këtë në botë është një dhe vetëm një. Kuptojmë poezinë e lexuar. Cilën poezi mësuam sot? Sot mësuam poezinë Ka vetëm një nën. Kush e ka shkruar poezinë? Poezinë e ka shkruar një poet anonim, pra një poet pa emër. Kujt i kushtohet poezia? Kjo poezi i kushtohet nënës. Do të vazhdojmë të analizojmë poezi. Me çka e krahason poeti nënën? Nëna krahasohet me miliona yje, guacka, zogj, kokrarër, piklavese, blet dhe flutura. Sa pjesë ka poezia? Poezia ka dy pjesë. Ju kujtohet si quajnë pjesët e poezisë? Sigurisht, pjesët e poezisë i quajnë strofa.
Sa rreshta ka një strofë? Se cila strofë ka nga 4 rreshta? Si quhen rreshtat e strofave, ju kujtohen? Rreshtat e strofave quhen vargje. A ka rim kjo poezi? Po, në këtë poezi, vargjet kanë rim me njëra tjetrën. Në vazhdim zënës të dashur, do të përshkruajmë nënën duke përdorur cilësitë e saj, veprime, një fjali dhe një sinonim. Pra emër, cilësi ose mbiemra, veprime, folje, fjali dhe një sinonim. Emër e kemi nëna. Si është nëna? Nëna është e çmuar. Nëna është e kujdesshme. Unë kam përzgjedhur këto dy cilësi për nënën, por sigurisht që ju dini shumë e shumë cilësi të tjera për të. Veprimet që bën nëna. Lind fëmijët e saj. Nëna rrit fëmijët. Por edhe i edukon. Një fjali për nënën. Nëna është vetëm një. Si sinonim, është prind. Pra kjo ishte nëna, si është e çmuar e kujdesshme, veprimet lind, rrit dhe edukon fëmijët e saj, një fjali për nënën. Nëna është vetëm një, do thot nuk ka tjetër, dhe një sinonim është prind. Nxënës të dashur, provoni të vizatoni dorën e nënës, pastaj shkruani 5 gjëra me të cilat ju tregoni dashurinë që keni për nënën tuaj. Nxënës të dashur, shpresoj shumë që keni pëlqyer poezinë që mësuam. Keni bërë një punë të mrekullueshme sot. Deri në takimin e radhës, miru pafshi.